janë lënë në burg 7 adoleshentët që abuzuan seksualisht me të miturën në Kavaj. Gjykata e Durrësit i ka dënuar ata nga 3 deri në 7 vite burg, të rinjtë që përdhunuan 14 vjeçaren. Ngjarja e rënd ndodhi në shkurt të vitit kaluar, ndërsa sot gjykata ka mbyllur dosjen e të rinjve, nxënës të një shkolle 9 vjeçare në Kavaj. Raporti V ka siguruar edhe vendimin e plotë të gjykatës së Durrësit, e cila ka vendosur të mbyllë në qeli të rinjtë. 7 adoleshente do të vuajnë dënimin në një burg për të mitur, ndërkohë që afati vuajtjes së dënimit të tyre do të fillojë që nga data e arrestimit të tyre, në 1 mars 2019. Në atë kohë e mitura bashkë me dy prindrit denoncoi bashkëmoshatarët e saj se e kanë detyruar të kryejë marrëdhënie seksuale me ta, përmes shantazhit të vazhdueshëm.